i fëmijës ka ato fazat e veta që janë të përzjera. Është një fazë që është fazë biologjike, është një fazë që është faza sociale e zhvillimit ku ai nëpërmjet përjetimit të ngjarjeve të caktuara, të gëzimeve, idhërimeve, traumave, sigurive dhe pasigurive formon karakterin, formon temperamentin, formon personalitetin e tij. Sigurisht kur përdorim termin sintetik të fëminisë për ta bërë pak të qartë edhe për teleshikuesit tuaj, sepse natyrisht kemi parasysh gjithmonë për fëmijët latant ose për fëmijët të themi të moshës parashkollore. Koncepti i fëminisë, koncepti universal është domethënë përfshin moshën e fëminisë së hershme, të fëminisë dhe të adoleshencës, të cilat të tëra së bashku përbëjnë periudhën e fëminisë. Pra është një rrugëtim goxha i gjatë dhe prandaj them që në këtë periudhë ngjarjet që i ndodhin që nga fëminia dhe sidomos ngjarjet që përjetohen në adoleshencë, është periudha më e rëndësishme në jetën fëminore, sepse është mosha plastike, mosha e ndryshimeve të mëdha, e ndryshimeve që ndodhin brenda organizmit të njeriu, të raporteve që njeriu fëmia krijon me veten, me trupin, me mendjen, me seksualitetin e tij, po dhe me rrethanat e jashtme, me familjen, me shkollën, me prindrit në familje, me mësuesit në shkollë. Të gjitha këto janë, nëse do ta ndanim efektin e ngjarjeve në fëmijën, do të thoshim që janë disa ngjarje që lidhen me formimin e tij biologjik, pra që janë të brendshme, individuale, të lidhura me fëmijën, pra një rritje biologjike normale, një rritje e biologjike e shëndetshme, është një fundament, është një bazë solide për të zhvilluar në mënyrë të harmonishme. Bile për ta ditur, domethënë në kohën e sotshme, kur kanë bërë studimet pas universitare, atëherë thuaj një tezë një sociologu zviceran Alfred Binet, që ai thoshte që deri në 6 vjeç njeriu bën gjysmën e rrugës së zhvillimit të personalitetit të tij. Kurse në kohën e sotshme, psikologët amerikanë thonë që bile më duket çike çuditshme, në mënyrë metaforike thonë që deri në 6 muajt e para bën gjysmën e rrugës së zhvillimit të personalitetit. Pra, për të kuptuar se sa rëndësi ka raporti i fëminisë me përjetimet me gjurmët që lë kjo në zhvillimin e tyre të themi biologjik, në zhvillimin e tyre psikologjik dhe social. Pra, janë rrethanat e brendshme, janë dhe rrethanat e jashtme